para mbylljes së regjistrimit të forcave politike për zgjedhje me qëllimin e vetëm bllokimin e partisë e pjesëmarrjes Partisë Demokratike në zgjedhje për jashtimin e saj, një vendim të pashembullt në historinë e drejtësisë botërore të vendeve të lira. Se në diktatura, vendimet janë të çdo lloj karakteri. Gjykatësit e apelit lexuan dje një shkres të përgatitur në zyrat e Edi Rams dhe të dorëzuar atyre nga zonja Kokona, Elira Kokona, në të cilën ata njoftojnë apo marrin vendim për një proces gjyqësor, për një vendim gjykate në të cilin vetë ata që ishin ankuar të turpruar botrisht para të gjitha audiencës së gazetarëve u detyruan të thonë se nuk kemi qenë palë. Në çdo vend të botës, gjykatësi që gjendet